I peshk videoqesës së sapës Luciano Avgostini nderohet nga presidenti Republikës Bujar Nishani me titullin e lartë Nën Tereza. Ceremonia dekurimit të i peshkve të Avgostini u bë në katedrale Nën Tereza të Vau të Dejës, ku është dhe qendra i peshkve së sapës. Në cilësinë e presidentit të Republikës, dëshiroj të shpreh vlerësimin tim da një shërbyesi të palodhur të Zotit, të njeriu të thjesht dhe të dashur prej vitesh që jeton me ju, punon me ju dhe lutet me ju, im Zot Luciano Avgostini. Unë jam i sigurt se këto fjalë të mia gjejnë miratimin tuaj të pranishme në këtë sallë dhe atyre që janë në shtëpitë të tyre, sepse tek im Zot Avgostini ju keni gjetur çdo ditë një mik, një vëlla, që ka menduar dhe punuar për të bërë më të mirë, që ka ngritur shtëpinë e pamirësisë dhe çdo ditë kujdeset për fëmijët dhe njerëzit në nevojë, që punon për të forcuar besimin tek Zoti, për të edukuar dhe formuar sa më mirë brezin e ri, duke kultivuar tek rinia vlerat e shoqërisë, familjes dhe fesë. Im Zot Avgostini, duke njohur kontributin tuaj të madh për ruajtjen dhe promovimin e harmonisë dhe respektit fetar dhe njerëzor, unë dëshiroj t'ju kërkoj dhe t'ju lus që t'vijoni në këtë rrugë. Është një shembull i fortë me cilën Shqipëria, vendi ynë i dashur, krenohet sot përpara Evropës dhe mbar botës. Dashuria dhe respekti për një ditë. Dekorata me të cilën më nderoni në ditën e sotme është merit e të varfërve, smurve, vuajturve, për ndjekurve nga një ideologji e pa Zot dhe e të gjithve me të cilët kanë bashkëpunuar në veprimtarinë time. Faleminderit nga zemra. Përveç besimtarëve të krishterë nga gjithë dioqeza, pjesët e cilës është dhe rreth i Pukës, të pranishëm ishin dhe deputetët Mark Froku dhe Nard Ndoka, si dhe drejtues vendorë.